Heqja e epitetit shtetror të USHT-së është bërë në koordinim dhe me kërkesë të organeve të këtij institucioni arsimor, kështu ka deklaruar sot ministri i Arsimit dhe Shkencës Abdelaqim Ademi. Sipas tij, rreth 700 studentë të shkencave të zbatuara dhe profesorët e tyre do vazhdojnë të jenë pjesë e USHT-së deri në diplomim, ndërkohë sa i përket vendimit për bartjen e fakultetit të shkencave të zbatuara nga USHT-ja në Universitetin Nën Tereza në Shkup, Ademi pohon se janë respektuar të gjitha normat ligjore dhe kjo punë është bërë në njoftim dhe në koordinim edhe me ufitsinë USHT-s. Janë respektuar të gjitha procedurat, edhe për sa i takon çështjes së Fakultetit të Shkencave të Zbatuara, por gjithashtu edhe për Fakultetin Pedagogjik dhe Fakultetin e Buqësisë dhe Bioteknologjisë. Janë marrë gjitha mendimet edhe nga Këshilli për Akreditim. Universiteti i Tetovës, kur është themeluar si i till, është pagzuar si Universiteti i Tetovës, mirë po pastaj me legalizimin e të njëjtit ju shtua edhe fjala Universiteti Shtetror i Tetovës. Me kërkesë edhe të universitetit, por edhe duke u dhequr nga praktikat e deritanishme me universitetet e tjera publike në Republikën e Maqedonisë, por edhe me praktikat ndërkombëtare, në bashkëpunim edhe me Universitetin e Tetovës, u propozua që në të ardhmen ky universitet të mos quhet Universiteti Shtetror i Tetovës, por Universiteti në Tetovë, me çka statusi publik i të njëjtit vazhdon të ngelet. Pra do të financohet nga Ministria e Arsimit dhe Shkencës respektivisht Qeveria e Republikës së Maqedonisë dhe me asgjë nuk i cënohet statusi publik këtij universiteti. Përkundrazi, do t'i kthehet emrit original me cilin është themeluar në vitin 1994. Derisa për profesor Milaim Feziu, njërin nga themeluesit Universitetit të Tetovës, heqja e Fakultetit të Shkencave të Zbatuara nga USHT-ja është gjymtim i saj, derisa heqja e epitetit shtetror është përmirësim i gabimit që qeveria ka bërë dikur. Duke dashur të jemi sinqert, mua ka pengu ajo shtetror në emnin e Universitetit të Tetovës. Ajo është themelu si Universitetit Tetovës edhe duhet të mbetet i njëjti titull. Sot që hiqet, kjo është një përmirësim i gabimit të dikurshëm, por qëllimi i futjes së emri shtetëror në Universitetin e Tetovës kishte për qëllim që të bënë ndërprerjen e vazhdimësi së Universitetit Tetovës. Jo, kjo është një gabim i radhës që po bën qeveria ndaj këtij universiteti. Universiteti Tetovës shkencat teknike i kanë munguar. Prandaj edhe ishte udhës që shkencat teknike të dhe programet e saj duhet të inkorporohen në kuadër të Universitetit Tetovës. Me Fakultetin e Shkencave Teknike do ta kompletonte Universitetin e Tetovës